Këta fermer nga zonat të ndryshme të komunës së Gjakovës sot ishin mbledhur para zyrës së bujqësisë. Ata erdhën të aplikonin për subvencione që i dedikohen të mbjellurave pranverore. Na imi ardhë këtu sot për minesh aplikuar letët për me qetë për më mjell misa. Rritjen e interesimit për subvencione dhe për bujqësinë krahasuar me vitet e kaluara në komunën tonë e konfirmoi edhe përfaqësuesi i kësaj zyre në Gjakovë. Përgatitjet për mbjellet vjeshtore kemi filluar me kohë, duke bërë gjitha përgatitjet për realizimin e mbjelleve pranverore, për arsye se gjatë këtij viti Ministria e Bujqësisë, Pellëtarisë dhe Zhvillimit Rural ka hap tenderin për subvencione për grën, misër, lurdilli, perime, pemë, kulturave pranverore. Dhe si që duket, rritja subvencioneve ka ndikuar në këtë drejtim. Ka rrit shumën e pagesës për hektar Ministria e Bujqësisë. Njëherët kanë pa që lavërdia ekonomike me perime është më e madhe, kështu që është rrit interesimi. Njashtu edhe për kulturën e grurit, për arsye se vjet ka qenë 120 euro, se vjeta 150 euro për hektar. Për mbjelljet pranverore, përgatitjet e duhura i ka bërë edhe Palëraja nga fshati Jahoc i komunës së Gjakovës, por ai mendon se subvencionet janë akoma të vogla. Na do me mjell 4 hektare gjys misër, dishka për sillazh, dishka për kokër. Kemi mjell 8 hektare gjys. Tash po presim edhe një herë që ta plenojmë, por me kushte shumë të vështira. Subvencionet nuk mjaftojnë sa duhet për ta farmer. Ndërsa zonat më të interesuara për subvencione për këtë vit në komunën e Gjakovës shquhen Dushkaja e Rogova, potencoj zyrtari komunal për bujqësi.